Topi në zonë, ka i godin me Kunti, në rjet, realizon sërish Vllaznia, dhe është mbrojtësi Gurishta, i sa po futur në fushën e lojës. Tirana 1, Vllaznia 2, ndodhë gjithka në këtë pjesë të dytë në Selman Selmasi. Shkodranë, kërkën që Topi të largohet jashtë, o Gjallari, në rjetë zonë, të një o Gjallari, kërna pësirë, vjenë